حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فالندريمت تونا مضريمت إبادتت تجثى برت ماضن الله عز وجل صلواتت dhe selamet e ti qofshin mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi shokët e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekun dhe pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër musliman, mirë se keni ardhur në emisionin e 74 të radhës të pyetjeve dhe përgjigjeve të juaja. Andaj pa humbur kohë të nderuar vëllezër dhe motra, shkojmë te pyetja e parë. O gjithëruar, kam shumë pyetje për të bërë, por po të them njërën së pari. Unë nuk shkoj në shkollë pa falur namazën e sabahut. Elhamdulillah, mirë ball. Hajtë shkojmë që kanë vazhdim. Por diçka me mundon se dua që disa dëshirat i plëtsej. Dhe lutem shumë. Por po e vrej se vetëm me vështërsohet edhe nga njërë me bënd të mendoj kesh për Allahun, estagfirullah. Dhe them, estagfirullah, dhe më shej kokës me grusht. Dua të di se qëfar të bëj, që lutje të më plëcohen, të lutje më përgjëgjë sa ma shpët. Urgent, apo? Allah të falt. Allah të falt, ty dhe mu dhe tanë muslimant. Që di është puna njeriu që shëngutët. Njëri është kërë pamës. Njëri ju atë për atë të dënë me nëherë me pasë ata që ka atia thëtë mendja vetë se dohet me pasë. Ndoke më se bo menë se a e mund tjetë keqë për ta. Ndoke më se bo menë se mund tjetë ma mirë pa ta se me ta. Ndoke më se bo menë se Allah nuk përdo me ta plëtsu për me të këshyrë ty, apo të dëshpërohesh, apo nuk po të dëshpërohesh. Po, Allah të ashtu, nuk të aprana, nuk me të këshyrë ty, në sprovje. E marëm një shambëm. Jakubi a.s. pejgamber i Zotit, shkalla me naltë, kër i humbi djali vet Jusufi a.s. e ja humben vllaznit e vet, vllaznia ja humben vllahun. Jakubi, a nuk e lut për djal? Qysh nuk e lut për djal? Kur pej goje nuk e hjek. Masave Allahu ja bën doan kabull. Thuhet, mas 40 viteve, është taku me djalin e vetë Jusufin. Thuhet, po thuhet edhe më pak. E tash Jakubi, me thonë në Zëtë, ti nuk më abëndonë kabull, nuk ka të drejtë robi, me thonë Allahot kështu. Nuk ka të drejtë robi me dyshu në Allahon. A i dohet të plëcej kushtet e dua, sa vla të lutjes. Njëherë tjetë në rrugë të Zotit, se dikush lutet, pe lutet Allahun për natë, vesh namazën së pëfali. A, për knatëshe ti. A, mo, për knatëshe. A, e dhe qaj bjen kja? Kja i bjen, kër një më zarë, për të përgdheli. Kër nuk jam zarë, ek se më zarë për ty. E, që bëhet kja punë? Pra, kur jenë zërët, tu të shë, ki nevoj diçka o zëtë amë, o zëtë rumë. Ndërsa, kur nuk ki nevoj, krytë për pjetë, nuk e lagë këtë ftyrë tanë dhe nuk e qëtë nësesh dhe për Allah. Pra, i plëcen kushtë të doasë, i falë namazën,
i krimfarës të Zotit. Ushqesh me halal e jo me haram. Sepse Allahu nuk e pranën duan ati që ushqehet me haram. E bën duan me zemër. Sepse pejgamberi ka thonë alayhi salatu wassalam, nuk e pranën Allahu atë dua e cila del pi goje, por zemra të tërkon, kjo me gojt të tërë qka lutët. Pastaj, me përseri duan, shpesh, thash Jakubi 40 vjetë, kur penal duan. Pastaj, mës mu dëshpru, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, Allahu nuk dëshprohet, nuk i ngrehet durt larg, nuk hek dorë për robit vet, derisa robit hek dorë për Zotit. Thotë smu përgjigj, smu përgjigj. Ka tres përgjigjet. Por gjithmonë të shpresosë të përgjigjet. Dhe me përsëri duan pa ja nda. Dhe me qeni bindur se Allahu po të nin, Allahu po të sheh, të barëk e otala, se ka fëqime të përgjigj, dhe i ka më të përgjigj, por ndoshtë e jo që ata që e lypte. Nuk ka doa muslimani që këthejt më rapa dhe shkan këtë, nëse plecën shtë kushtet që i ceka, nuk ka doa të muslimanit. Por që shka thonë pejgamberi, alehi salatu, wassalam, matë doa matë lute që e bënë muslimani, Allah i madhruar, ose i jep që ata që e lyp, si kur të që pëthu kam një dëshirë, apo shumë dëshira. Për shamull dhe me ka një parin klasë. Ose, nuk jep ata që e lyp, por e run për hatër të asaj doje nga një kader, që është edhe me mirë për ty. Se kaderës bretti nuk e dinë, e hatërit dua astane, Allahu ta lërganat kader. Ose e kader kër të bjenë ndodhë shumë pak, edhe thue, veç Zotim shtaj se unë kam qeni vdekon, apo kam ujtë më bëtë dëmi madhë. Këtë ras kështë pështaj? Allah nuk diskutohet, por mund të jetë bëse dhe se bep sadakaja, ta lërganë sa belan, ose ta zbeht, ta zvëglen kaderën. Mundet me qenë shkaktar gjithashtu doaja jote. Ti e lutë për dishka krejt, por Allahu qatë doa nuk dënë me të përgjigjë, por me qatë doa të mbronë nga një kader. Kje dyta, e treta, asë nuk përgjigjet, asë nuk trumpi dë një kaderën këtë dënja, por të ruan për botën tjetër. Në mënyrë që kur dilsh para Allahu, ta zëvë gjelë, gjenë sevapë, dhe thu, subhanallah, që tu, për diku i këmë bështu sevapë, po që ato që atje, nuk për dikur ka i këmë po. Nuk për më kujtojët mu, që janë të mijat tu, ka herdhen. Atëheri thuhet të robit zotët, thuhet ty dhe mu, a ke harruti që je lutë për filan punën, filan meselin, filan senin, po zëtë, s'ku më harruti, di që jem lutë. Ne nuk të kemi përgjigjur në atë dënja të kemi rujtur se vapët për sëtë. E atëherë, që atë shumë gëzohet të robi Zotit, sa që dhe ta hëmjeri unë, se kërse Allahu asë një doa mësë ma kishtë të pranu në atë dënja, por me mirujt për ditën e sotit. E shëf? Pra, lëtë të Zotin dhe mësut dëshpra të bareke vë ta'ala. E kur dinë kësa veset këqia, thuj amen të billah, la ilahe illallah, shhadon la ilahe illallah të tjerë. Salam aleikum, ka një pytja, ka të drejt gruja të hargjëj pasorin e vetë që ka fitue pa lejnë e burët, ka të drejt. Ka të drejt. Burri nuk bën me ju përzije grus në pasorin e sajë. Burri ka të drejt me ju përzije grus, apo gruja nuk bën me dalja shta shpis për e vetë burri me shkun trege, me bleje, me shite, me shetite, jo. Se dalja shtepis për i grus, dalja grus për i shpis burrit, palene bu, është
kompetencën e burrit, por nëse gruaja ka pasionin vet, nëse gruaja se ka dhënë pasionin vllau, nëse gruaja se ka dhënë pasionin baba, apo ka mehrin e saj, nëse të kallëzon është njëra e saj. Edhe rane me të kallëzu, mos me dyshu ti, me kuptu që gruaja jote nuk bën kur gjë pa vete, është rane, është kulturë, është edukat, por vajib obligim nuk e ke. Shkëm të pyetja radhës, hoqë ndëruar deshta me të bo një pyetja, mundesh me falë sabahon pasi të lindjeli, se dhe pëthoj nëse nuk mund me uqu me ko, bën me falë mas lindjës i djelit. E kalëzëm të mu që ka me bota, shkër së mundesh me uqu me ko. Pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wasallam, men na me anë salatin, au nësiha, felju salliha, idha dhe kereha. A i cili flanë nuk i del gjumi për namazë. Flanë në vla nuk i del gjumi. Por masit i merë tanë në sebepet, këtë kur më se harani. Tanë në sebepet i merë. Bjen heret me fjetë e len orën, e len telefonit, thët filanit, thërëm e nanës, e gru se vla të motrës, se thërëm. Dhe dështojnë ty gjitha. A tërkur të qohët e falë sabahën, qohët e masit lindjeli, qa me ba? Nuk ndurti në gjumi shpirti, kur flanë njëri shpirti delë, nuk e ndorë ti. Këtë të marë se bepet. Por kjo nuk u zemë ndodhë për dit. Kjo një rytë mundet më ndodhë në mujtë, mundet më ndodhë në gjashtë mujtë, mundet më ndodhë në vetë. Sepse mëslimon të pas edhe dertë, gajle. E kure ka gajle dhe bjen me gajle, i del gjumi me emër të Zotit. I del gjumi. Ndërsa me lanë për qef, del gjumi, e len orën, por me qëllim, falesh ma van, a, atërë s'ki qa falesh. Ja, yes, stelesh me qëllim, për mas lindjeli, s'ki qa falesh heq. Selam alikum, hoqa, është më mirë me i falë 4 qate shpejt, apo 2 qate nga dalë, se pas e zanët për falen shumë shpejt, e nuk për më ri me i falë 4 qate. Po, valla, dhe në qështu si ti. Edhe onë, shumë her nuk më ri me i falë 4 qate, dhe i falë 2. Se për falen shpejt, valla. Të tjertë, e për falë 2 dhe ka dalë. Me mund për falë 4 ma mirë, sepse 4 qate ka Koran ma shumë, ka ruku ma shumë, ka sejgjde ma shumë. E për çdo sejgjde, afrohë shumë të Allahu. E i sahabia, kërë ka thonë pejgamberit, a.s.m. Rasulullah, lëtë të zotin ti me ty në gjenet, që ka thonë pejgamberit, po, vësh një mama ti muë me sa ma shumë sejgjde. Një mama. Pra bësejgjde dhe shumë, nuk jenë 4 qate si 2. Por me gjithate, edhe 2, elhamdulillah, prit madhët Allah, azze u gjel, elhamdulillah. E ta shpejt, kja shpejt, i bjen, më falë shpejt, nëse mund është sa mërejt në ruku, sa mërejt në sejgjde, a në fali 4. A nëse dohet shpejt, hale para në ruku më quhu, hale para në sejgjde më quhu, e tjera, tërë ma mirë fali 2. Shkëm të pytja radhe, selam aleikum, e që në të ruar, deshta tua para shtërë një pytje. Ata kohën banor të gjenetit me Allahun Azza wa Jall, se dhe kur takohen ata, kur takohen, sepse shpesh kam dëgjuar se Allahu i madhërishëm u dërgon thirrje gjenet linjeve nëpërmjet melaçeve, ku i thot se jeni mysafir tek Allahu, dhe ata do ta shohin me sytë e tyre ata gjenet linje Allahun e madhërishëm. Patjetër se po. Besimi e ehlës sënetit, akidja e ehlës sënetit, është apo pjesë e besimit e ehlës sënetit është, se mësliman dhe të shofin Allahun ditën e gjykimit respektivisht e në gjenet. Se pas taj ditën gjykimit dhe në gjenet, ulemaja kanë folë masene, dhe të shofim ditën gjykimit, a në dhe të shofim, a dhe të flasim me te, pa e pa, është në meseli, por në gjenet të sigurtë. Se dhe ta shofin Allahun e madhruar në gjenet. Dhe këta argumentojnë shumë, e dëshmojnë shumë hadithet pejgamberit, alejhi salatu vesselam, shumë argumente dhe ajete kuranore. Ka thonë pejgamberi, alejhi salatu vesselam, pasit hin rëbë të Allahut e në gjenet, dhe ti marën vërnë tyne në për gjenet, Allahun a bof për gjenet live, ja rabel alimin, e ne bof të haram gjehnamin, o zoti jo, Allahu, o fletë gjenet linjeve. Dhe gjenet linjët në për palatë, në për shëtora, në për rrugë, në për bashqë, në për tuk naqë,
ndëgjojnë zanin Allahu të azzawajal. O i banor gjenetit. Dhe i thujnë, lebejka Rabbena, wa saadejk, wa lëkhejru kullu hu bjedejk. Urdhëra, urdhëra zoti jon, urdhëra zoti jon. Krejt hajri është prej teje zoti jon. Urdhëra. Apo si urdhëra zoti jon. Allahu pastaj thot, a jeni të kënaqur robët e mi në xhenet? A jeni të kënaqur me xhenet? E ku kam shku njëri për të xhenetit? Por Allahu kështu e thot, a jeni të kënaqur? E ata të bekum, thënë është zoti jon. E qysh mos të kënaqem me në xhenet? Kur neve na ke dhanë, që asë ke dhanë, kërkuj këtë dynja. Se cili njeri në gjenet e konsideran dhe është i bindur, konsideran vetë vetë dhe është i bindur, se ma mirë sa i punë të kërkosh nuk i ka. Që se knatësi e ka në gjenet. Pra njerëzit ndjenjë një knatësi maksimale në gjenet. Dhe thëjnë e zëtë, për që shmës me kanë të knatëshon, kur të neve na ke dhanë, ata që se ke dhanë kërkujnë këtë dynja. Për kresave tua, Allahu në vazhdim i thët. A dëni t'ju jepi edhe më shumë diçka se sa gjenetet? E rëbë të Allahot i thujnë o zëti jonë. E qka ka më shumë se sa gjenetet? Ka diçka më të mirë sa gjenetet? Allahu thët po. O hillu aleikum rëdhvani, fela as khatu aleikum ba'dahu ebeda. Sët, jeni të knaqër prej meje. Sët, e keni të lejuar prej meje razin tem, dhe kur më nuk ka më hudhru nda jush. Në kitë moment, në të qaste, Muslimën të Allah që përfolin me Zotin e tyre, jenë më të lumëtur sësa krejt ato të mira në gjenet që janë duke i përjetu. Ne në këtë dynja, sa dhe që e dim që Zotin për në dënë sepse qëtash, sepse Allah në ka dhëzu, në ka dritu, në ka heshu Islamin, në atë që e dhëzën Allah e dënë. Me gjithë atë e në tutë më gjithë. Mësë për ka bojmë. Mos pa hedhërot Zotin dhe i neve, me hedhërot Zotin dhe kush nga pajtën me ta. Në gjenet, Allahu thot, më nda jush nuk hedhërohem. Hëndidh tjetër ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, kur të hynë gjenet në gjenete, kur të hynë muslimant në për gjenete, Allahu i madhruar u thot, apo dën i thret dhe u thot, a dëni diqka më shumë se sa gjenetit? Edhe i thujnë, qka ka zët më shumë sa gjenetit? A nuk ne ke zbardhur ftyrat tona? A nuk ne ke falur mëkatët tona? A nuk ne ke shpëtuar për gjenemit? A nuk ne ke futur në gjenet? E Allah i madhruar, e hjek përden e vetë, prej ftyre se ti të bukur, dhe gjenet linjet prej vendit që janë, e shikojnë të madhin Allah, azze u e gjel, dhe kur diçka të tilë nuk kanë pa më të mirë. Dhe krejt knacit e tira që kanë përjetu, për momentin në duken të vogla, apo i harrojnë krahazim me knacin që përjetojnë, kur e shikojnë të madhin Allah, të bareke wa ta'ala. E Buhurere radiallahu anhu thët, e kam pyetur pejgamberin alayhi salatu wassalam, a do ta shohum ne Zotin ton ja Rasulullah? Ka pyet. Çfarë më pyeti mu? E Buhurere thët, i kam thënë pejgamberit, ja Rasulullah, a do ta shohum Zotin ton? E pejgamberi më është përgjigjur. O e Buhurere, kur është hana 15, hana e plot, a e shofin ta njerëzit? Po. A ka nevoj dikush me qunë kamet, dikush me hip, me kulli, me dikush me pa? Ta ne shofin njerëzit? Ka thonë po. Qashtu këni me pa ju, Zotin e ju, të bareke o të ala.
çashtukni me pas Zotin e ju të bareke wa ta'ala. Pra, krejt gjenetlit prej vendeve ty në ku janë, në për shtëpia, në për ku janë, kanë me pa Allahun e madhruar, që shë shofëm hanën këtë dënja. Ka thonë Allahu Azza wa Jall, me Kur'an, wujuhun jome idhin nadhire, ila rabbiha nadhire, atë ditë, kur fytyrat e besimtarve shkëlqejnë, shkëndija, nuri shkëlqejnë për dritës, për dritë që si nuri hala, kur ila rabbiha nadhire, atë fytyra kur do të shikojnë të madhin Allah, Azza wa Jall. Ka thonë Ibn al-Athiri, një prej ulemave të famshëm, të ymetit islam, shikimi të madhit të Allah është synimi maksimal i muslimanit. Është knatësia më e madhe që përjetën besimtari. Është shkalla më e lartë që a jep Zoti muslimanit. Allahu i madhruar në mundësot më mëri këtë shkallë të larë për të cilën ka thonë Allahu u gjuhun jo me idhin nadhere ila rabbiha nadhere kur muslimant u shkelqin atyre, ftyrat atyre në gjenet pas ishtë ta shofin Allahu në zëvjë. Ndërsa që fart e mushrikt e kanë haram me pa ftyrën e të madhët Allah, e kanë haram këtë si me përjetu. Për atë arsye ka thonë Allahu për ta, kella innahum ar-rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kurse nuk kanë me pa Zotin, por ata Zotin ndaj tyre vendon ka qit perde mes ti dhe mes çfarve, ashtu si çfart nuk e shohin Allahun e madhruar. Pra ku përderisa nuk e shohin ata, ja pa kuptuar se ne e shohim muslimën të shofin Allahun. Dhe thash, kjo është pjesë e akides, e imanit, e besimit të ehlës sunetit. Krejt ehlës sunet janë ujdi, konsensus, se muslimën kanë me pa Allahun e madhruar të bareke wa ta'ala kur të futën e gjennet. Allahun në mundësoft me pa Allahun tonë të bareke wa ta'ala. Shkojmë të pytje radhës, hoqë ndëruar, desha të bëj një pytje për vajin e farës e zez, a ka efekte anësore dhe a bën të përdorët për sy nëse po në qëfar mënyre? Wallahi nuk e di. E di që pejgamberi ka thonë për farën e zez, se është ilaq për çdo smundje për pas për vdekje. Transmetim tjetër për pas për pleshni, pra rinin pleshni stanal, se e vjen vetë vetiju, për ndryshe, është i lash për shdo smundje, por e godet asë godet smundje në ka edhe shka që tjera, nuk këve që i lachi. Sepse një ti lach ka një herë, nuk është i përshtachëm për smundjen, për kohën, për vendin, për trupin, për organizmin, dhe nuk e mjekan. Edhe barna tjera mjekësore. Po, Allah halem, pyetja e radhës, nana është 80 vjeçare e hindikepuar, dën të falet për urinën son e man. Çam kishte se xheru jo, ajo më radhës po nuk shkon as 10 minuta e prish. A bën më fal çashtu? Po, dohet më fal nana çashtu. Nana ka pampers. Nana vetë ka pampersa sepse ajo nuk mund të shkon në banjo. Dhe më radhës kur tinkohen namazit. Këtin kërë namazët me rabdes. Apo e ka aurinën me asifar gypa që e thujnë. Këtin kërë namazët me rabdes, të zami hyni kohë e drekes me rabdes. Le të rinën sa dënë mo, abdesin nuk i prishet. Tjera të sani aprishin abdesin, dërsa aurinën se aprishet dhe falë dreken pa problem. Këtë vje kohë e qenis, prap me rabdes ma se të hini qenia. Shkallët minute pas të me të rinën, le të rinën e namaz është e pastërt, aje ka abdest. Vjen ku akshamit, prishet abdesti, dhe të marrë abdest tjetër.
vjen koha e cisë tjetër, vjen koha e sabahit tjetër. Pra, e vetëmi sen që dallon për atyne të tjerve, është se do të me marrë avdes për shtë namaz kur gjë tjetër. Edhe në kitë gradë, janë shumë njerë që janë smute, janë spitale, janë kanë probleme me gazra, me urine, gjakderë dhe tjere tjere. Allahu e fërcoft nanën tënde dhe jasë bukuroft namazën e aletsoft e mos të le nanë rigat e nanës, mos të le namazën o vla. Mos të le namazën o vla, se i pas ka 80 vjetë, ke i thojnë stëmë dikës. E mos të le namazën për e zedë, zotë dhe rigat e nanës. Rigat e nanës le desë me namaz. Allahu të fërcoft nanën namaz, edhe ndin, edhe ty dhe mu dhe talë muslimat, ja Rabbel Alemin, Zotë e dinë më së mirë, wa selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë.